që pjesa e mërzitshme e ditës mbaroj. Me datën 10 të 2024, Tirana mirëpriti presidentin Turk Recep Tayyip Erdogan në një vizit zyrtare me rëndësit të veçant për mardhënje dy pale shemi dhe Turqis. Kjo vizit u shënua nga disan gjarje kryesore që përfshinin diplomacin, sigurin dhe bashkëpunimin ekonomik. Së pari, vizita filloj me një pritje zyrtare nga presidenti Shqipëris, Bajram Begaj dhe kreministri Edi Rama duke i ofruar presidentit Erdogan një mikpritje të ngrohtë dhe ceremoniale. Një nga momentet kulminante ishte inaugurimi i xhamisë së namazgjas, një projekt madhor i mbështetur nga qeveria turke. Ky objekt fetar përfaqëson një simbol të fuqisë së marrëdhënieve historike dhe kulturore midis dy vendeve. Në takimin kokë më kokë me kryeministrin Rama, Erdogan theksoi rëndësinë e luftës kundër organizatës FETO, duke kërkuar nga Shqipëria të vazhdojë pastrimin e çdo mbetjeje të kësaj organizate të cilën Turqia e konsideron si një kërcënim të madh kombëtar. Kjo kërkesë ishte një nga pikat kyçe të diskutimit, duke përforcuar angazhimin e përbashkët për sigurinë rajonale dhe globale. Në aspektin ushtarak, Erdogan njoftoi dhurimin e dronëve kamikaz për ushtrin shqiptare. Kjo dhurat është pjesë e një bashkëpunimi të gjerë në fushën e mbrojtjes, ku Turqia ka luajtur një rol thelbësor për forcimin e kapaciteteve mbrojtëse të Shqipërisë. Kryeministri Rama vuri në dukje rëndësinë kësaj ndihme duke thënë se Shqipëria nuk synon të godas as kënd, por falë kësaj teknologjie mbetet e mbrojtur nga gjdo kërcenimi mundshëm. Në fushën ekonomike Rama dhe Erdogan, rand akord për të rritur vëllimin trektar midis dy vendeve në 2 miliard dolar. Kjo objektiv ambicios do të jetë një hapi madh për zhvillimin e mëtejshëm të mardhenjeve trektare dhe turistike, duke theksuar faktin se numri turistëve turqë në Shqipëri është rritur me 85% gjatë këti viti. Rama gjithashtu përmendi tri momente kyqe që lidhe me mardhenje Shqipëri-Turqi. Së pari, njohen e Kosovës nga Turqia me njëherë pa shpaljes së pavarsis. Së dyti, ndimën e shpejt dhe të madhe të Turqis pas tërmetit shkaterues në Shqipëri në vitin 2019. Dhe së treti, bështetjen e ofruar gjatë pandemis, ku Shqipëria përfitoj vaksinat e ofruara nga Turqia në një kohë kritike. Edhe hapja e gjamis madhe të namazjasë, Presidenti do të njësët për në Beograd. Dhe e fësjel këtë në vëmëndje për të kujtuar të gjithë dhe një fakt historik. Republika e Turqis, kur presidenti Erdogan ishte kërëbinister, e ka njohur Kosovën e para. Por nuk ka që një njohje e Kosovës e para pjeshtë zyrtare dhe diplomatike. Ka qënë një njoje e Republikës Kosovës në kore reale, në sinkron me, me punimet e Parlamentit Kosovës, dhe kërë momentin kur në televizor, për para të cilit ishte e mbledur gjithë qeveria me, me atëherë kërëministrin dhe sotë presidenin, deputete Kosovës kanë ngritur dorën për të miratuar përvërsin, qeveria rrëvëri të Surqis ka njohër në Kosovë. Pra, një mikë më më të pa diskutushëm në të gjitha ditët se sa Turqia dhe presidenti rrëvëri e Kosovës nuk e gjendot asë gjë kundi. Dhe ne ndajmë shqetsimin që situata mes të dyja shtetëve duhet përmirësohet dhe se dialogu duhet të prevaloj. Dhe e them këtë për para një personaliteti që dialogun e ka pasur dhe e ka mjetin më të zakon shumë të punës me të gjithë dhe gjithmonë. Zdoj, president, nuk duhet zjadën më tutje, Dua edhe i herë t'ju falenderoj dhe t'ju siguroj që pjesa e mërzitshme e ditës mbaroj dhe fillon një pjesë tjetër ku jam i bindur që për ju do t'jetë një gëzimi posaqëm se jo vetëm ishit zëri i komunitetit të besimtarë muslimanë shqiptarë. për para komunitetit musliman turk duke garantuar mledhjën e mjetëve për ndërtimin e gjamis madhe, por e një qënë në gjdo rast kërë imi takuar, shumë i më mëndë më shumë dhe këmgullës për të parë këtë ditë sot. Dhe jam i bindur që juve në Turqi keni gjami shumë bukrat, por ajo gjabi që do të shini sot, do të hy në koleksionin e gjamive më të bukura të ndërtuara në kohët moderne. Dhe pa diskutim që kjo është në ratë parë merita juaj, sepse kujtoj shumë mirë jemi takuar për herë të parë, dhe në fund të takimit kërë në erdha kërëministrë i sa po në në Shqipëri ju e bëta dhe do dorë në këshu nga dera dhe erdi projekti dhe më thatë kjo është projekti i vlazëris shqiptarë unë un kisha vrejte për projektin dhe ju bëthat projektin po t'a ty, se si do duket gjabin duat vi t'a hap me ty dhe pas pak unë do të shëqëroj me shumë nëjsi dhe shumë ndërruar sepse të gjitha ikin, por shtëpit e besimit mbeten edhe kur emrat tanë përveç të uajt të arrojnë. Vizita e presidentit Erdoğan në Tiranë u shënua jo vetëm nga rëndësia e saj politike dhe diplomatike, por edhe nga thellimi i marrëdhënieve në disa fusha të tjera, përfshir investimet dhe kulturën. Gjatë fjalimeve të tij, Erdoğan vuri në dukje për kushtimin e Turqisë për të forcuar lidhjet ekonomike dhe për të rritur investime turke në Shqipëri, duke përfshirë projekte të rëndësishme infrastrukturore dhe për të tjera në energji dhe transport. Kjo vizitë është një hap më tej drejt qëndrueshmërisë së këtyre marrëdhënieve strategjike që përfitojnë të dy vendet në fusha kyçe. Në anën tjetër, Erdogan nuk haroi të përmend rëndësinë e bashkëpunimit kulturor dhe edukativ, duke theksuar iniciativat për të rritur shkëmbimet studentore dhe për të mbështetur projekte që lidhin të rinjtë shqiptar dhe turq. A i gjithashtu u shprej për përpjekjet e mëtejshme për të ruaj të trashegimin e përbashkët kulturore, veçanërish në kontekstin e monumenteve dhe objekteve fetare, si Gjamia e Namazgjas, që luaj një rol simbolik në mardhënjet midis dy vendeve.